shëndetërimi i faktit që e bëri një pyetje edhe Lapaj, e cili është shpjegimi që Partia Demokratike bie dakord që disa zyrtar, jo më të lartët, pra me sa kuptova nga ministri i poshtë, zëvendësministër, nga zëvendësministër. Po pra, ministri i poshtë, nga zëvendësministër. Jo, ministri nuk fal. Edhe zëvendësministri. Okej. Pra, nga zëvendësministër. Sekretar përgjithshëm, drejtor në punë. Drejtor përgjithshëm, sekretar përgjithshëm. Drejtor. Pra, amnistia e Gazbardit duket se bëhet që nga zëvendësministri e poshtë, të gjithë zyrtarët, nëse të tillë ka, se nuk e di, nëse të tillë ka, të akuzuar për këto vepra për të cilat foli Lapaj, amnistohen, ulet dënimi 2 vjet. Jo, nuk amnistohen, ulet një pjesë e dënimit. Amnistohen 2 vjet, ulet dënimi 2 vjet. Okej. 2 vjet rat, një vit e gjysmë. Shprehet amnistia, amnistim quhet. Një vit e gjysmë burat. Nëse pak rëndësi ka. Nuk më, gjithmonë jam i surprizuar për mënyrën si u bë. Sepse opozita ka mbajtur një se dihet që majoranca këtë qendrim do mbante, e kishte, e provoi me amendamentin Dreca. E provoi me amendamentin Dreca që ja hodhi deputetit të PD-s Bledion Albati. Dihet që ata duan të ulin sa më shumë dënime dhe të japin mesazh. Po, kujtojmë historinë me dy fjalë, ndoshta për gjithë ata që se kanë parasysh. Amendamentin Dreca. Po, amendamentin Dreca ishte që amnistia nuk parashikonte parashikonte që përjashtoheshin nga ulja e dënimit dhe amnistimi të gjykuarit të dënuarit nga GJKO, ata përfituan nga një amendament i zotit Nalbati në Komisionin e Ligjeve që i shtuan, dhe hoqën këtë ndalesë. Partia Socialiste hoqi këtë ndalesë në Komisionin e Ligjeve dhe aty përfitonin edhe të dënuarit nga GJKO. Partia Demokratike, zotit Basha, nuk e miratoi sepse ishte në kohë që ishte bërë marrëveshja me PD-n e rithemelimit. Dhe majoranca u troq, Ministria e Drejtësisë u troq nga kjo. Dhe vuri ndalimin, që thot Adriatiku, neni 75 nuk përfitojnë të gjitha veprat. E neni 75 korrupsioni dhe përfshin dhe zyrtarët e lartë që thot nuk përfitojnë. Që bënde sens. Që bënde sens. Për mos amnistuar të dënuarit për korrupsion. Tani, në fustet të 75 anë, nuk e ndalë. Po, në fustet gjithë. Tani që ka ndodhur? Ka ndodhur që pas marrëveshjes, pra politikisht po themi, kemi gjetjen e kompromisit. Nuk do kishte edhe një gjë të jashtëzakonshme që vetë aktorët të dilnin të thoshin që ne kemi bërë këtë për të drejtat e njeriu të rehabilitimit. Pra ke bërë 2 vjet burg, ke bërë 1 vit burg, të ulet 1 vit e gjysmë, të ulet 6 muaj, nuk e di. Po ta mbronin këtë. Ideja është këtu këta të gjithë të dyja palët po dalin e po thonë nuk e kemi bërë këtë. Gënjejnë. Për mua kjo është gënjeshtër. Në njështë rëkë qëllimi mbrapa, se do të shifruar kjo, nëse është kështë po themin e? Tani, e jemi në momentet e hipotezës këtu, unë them që kjo është pjesë e marveshjes. Kjo është pjesë e marveshjes, është ajo, është haraci i asaj vullës, e kupta? Tu është problemi. Pra, që Partia Demokratike pranon të bëjë një pakt. Tani, amendësim është, po kjo vjen kronologikisht nga marveshja për normalizimin e kuvëndit, vjen Komisioni zgjedhor, komisionet e timore dhe mbas një javë, 10 ditë, them 2 javë, vjen kjo amnistia. Pra hipoteza cila është, për çim qartë të shikuesit, hipoteza ose spekulimi, ëh, se jemi gjithmonë atë. Pjesë marrëveshjes është pjesë e marrëveshjes, themi Bardhi me kryetarin e grupit të Damian Gjiknurit, Bardhi Gjiknuri, Paza. Për kryetarin e marrëveshjes, Paza. Po dakor, pra se emrin mund t'ja bëni si doni, po ajo që teza që po het Sulo është marrëveshje e bëjnë dy gjendë me një parë. Në kërkim të ulës. Shiko. Bëhet ky amendament. Okej. Jam në momentin e hipotezës, por që kemi një qendrim ndryshimi nga ana e Partisë Demokratike, është çështja e mesazhit që jep për korrupsionin, që the ti as nuk diskutohet që ne vuajm jashtëzakonisht plaga më e madhe është korrupsioni gjithë dhe jepet një mesazh. Puna është kjo. Puna është që kjo te puna e fshetësisë dhe mosdalja për Zot, që e kemi bërë këtë për këtë arsye. Okej, Luponja.